Vini nga një familie me pasuri, mund të cilësoni vetën të pasur, sepse jeni pronar të kash? Unë jam pronar, unë, janë familjarë të mi, sepse unë faktikisht vetë, kur të, baba im pas jetë në gjatë, ashtu, por çfarë mund të më ngelet, do me thonë si pjestar, ke... Pra, nuk jeni pasur, kjo është ideja. Ke e babaj tim, por... Edhe pse jeni marrë me politikë, jeni mësuar të shojnë politikanë të pasur në Shqipëri. Në politikë, unë thashë dhe njëherë, këshu në punë shteti, vetëm 9 muaj kam punuar, 9 muaj, edhe do me thonë dhe atje ishte, do me thonë, për të ardhë keqë, se një rogë 280 lek vjetra. Sa e ke pasur? 280 lek vjetra, kjo ka qënë, do me thonë, 9 muaj. Pra, dhe tjetër, pra, qojnë në përgjukata, dhe ka shikoni rrezik do t'u japin në pashoport, tha, që t'i kenë jashtë shtetit. Ka thënë kjo Katowice ndërruar. Dhe në të kundërt do t'i tregojmë vendin. Ja ku jemi. Fakt, na e kanë treguar vendin. Kaloi gjithë ky kalvar i madh. Në 2013 ne humbëm në mënyrë plebishitare. Se thuhet fitore plebishitare, por humbje plebishitare. Me 1 milion vota kundër. Kjo duhet ishte bërë një analizë e thelluar. U bë. Iku Berisha. Një sekond. Berisha si ku asit dite. Për mi pa, duhet ta thuash ti, jo. Do të them dy gjëra, nuk iku asit dite. U bën zgjedhjet brenda Partisë Demokratike. U zgjodh zoti Basho. Madje unë edhe zotin Oldashi e njihja. Nuk isha, domethënë, marrëdhënie pune. Se këta të, dhe me thënë, mund t'i kishe ose miq ose armiq, po t'i kishe pas marrëdhënie pune. Ndërsa mua më donin, dhe me thënë, thjesht për mbështetje, kur vinte momenti votave. Në zonën tuaj, po. Momenti votave dhe kaq, dhe me thënë. Dhe i themë zotit Oldashi se ishte bazuar në librash të 2-3 veta, sidomos njëri që ishte deputet, që ja përmendi emrin Nardi pak më parë, dhe tha siç ka punuar ky deputeti, tha aty domoshta kur mori fjalën. Ne mora mikrofonin siç kam natyrën, e thash në qoftë se ti je bazuar siç ka punuar ky, ti kurrë nuk do bësh kryetar partie. Sepse po shkuam në këtë vazh, pra nuk e ke lexuar mirë, i thash, më duket 1 milion vota, mirë po ai e dinte që është me shumë influencë aty, sepse nuk do të kishte thënë, sepse ishte gjë e zgjuar Oldashi, tash ne nuk mund të flasim i ndjerit domoshta. Ashtu do. Dhe kur ulëm në kafe i thash, unë mendoj që zoti Basha mund na bjerë më shpejt në pushtet. Se... E mendonit vërtet, a? Jo që e mendoja, por isha i bindur. Dhe mbështetëm zotin Basha.